Mërëma të ndëruar shikues, ju përshëndesim nga emisioni Sportmania në televizionin Shenja. Jemi në mes të kampionatit botëror, emisioni parë për muajnë korik. Sigurisht i pashmang shumë kampionatit botëror, por edhe përgatitjet e skuadrave tona. Flasë të Maqedonisë për eliminatorët Ligës Kampionve dhe Ligës Europës. Kemi mesafir të zgjedhur sonte për të cekur, për të folur për këta dy tema. Sigurisht kam nderin dhe kënaqësin për të patur për herë të parë këtu në Sportmania një legjend të gjallë të futbollit këtu në Maqedoni, Nezhmetin Mehmedi. Mirëmbrëma, nesh shko mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjetë. Ke qenë një driblues i hatashëm më në fund të kapa të të marrë në emision. Jo, se koha, ti kur e kishte kohën e programit, unë s'ishna, çdo herë ishna në rrugë, në asi se me kënaqësi ti marrën. E the me shaka, sepse presioni menaxherit i kërkon tecish lartë poshtë, qartë. Bashkë me Neçkon dhe them ashtu, sepse më shumë e njojnë në opinion, misafirë sonë të është edhe kolegu imi nderuar Rëshat Ibrahimi, mbrama Rëshat, mirë se edhe. Mirë mbrama, mirë se gjithëm. Kënaqësi me Neçkon me qenë misafirë, nëse ki pas Neçkon vështirë me gjithë, mu e ma letënë. ty ma letë, po thjesht është dashur t'ju kombinoj të vishenin njëjtë. Ja, ishtë marveshje kjo, apo? U morëm vesh ashtu para emision. Pse së tregohet dhe isha vesh edhe unë dhe do e bëni. Rëshat, Urna. Je gjatë në gazetari, tash Neçko vërdet. Po, pa tjetër. Nëse kujtojmë gjithat që ka kërë. Respekt për Nezhmetin Mehmetin, për karierën e ti, për punën që për bën tash. Tani është vetaj fajtor që ne po i hym tash e ngushtojmë me thirim këshu më shpesh, sepse opinioni duhet të ndëgjoj që ka thot Mehmedi. Edhe ka se që ka me thonë. Ka, a? Kalem me njerë pa unë burko me një prezentim të shkurt për Nezhmetin Mehmedin, prezentim për generatat më të reja, sepse ata që kanë djekur futbolin me ko, nuk është se kanë nevoj për një gjithë të tjilë. Dikur Shkupi posedon të në radhët e veta një mesfushor, njeri gol dhe problemet për fantazi në loja po finalizim të aksioneve thuaj se nuk mungonin as njëherë. Nezhmetin Mehmeti, legjende futbolit të Macedonis dhe ikone FC Shkupit apo ish sluga jugomagnatit. Gjeneratët e reja kanë dëgjuar për emrin dhe biografin që bartë pas vetës e ti kjo njeri, dërsa më të vjetrit e din dhe kujtojnë me malë kohën kur Mehmeti ishte aktiv në fushat e futbolit. Numëri 8 i skuadrës nga Çairi kishte peshë të madhe, pasi atë fanele bartë e Nezhmetin Mehmeti, me qka bënd të krenar jo vetëm tifozët bardhe blu për të gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Edhe pse ka luajtur edhe në gjitha klube tjera, Mehmeti karjerën më të mire ka kaluar në Çairë. A i fillimisht pjesë e sloga jugomagnatit ishte deri në vitin 1995, që pas taj u larguat e Sileksi për 2 vite, ndërsa më vonë për sëri u rikthyet e bardhe blut në sezonet e arta 97-2000, kurse më vonë luajt edhe për Vardarin. Mehmeti tashmë 52 vjeqar, pas përfundimit të karjere si futbolist, filloj të miret me menagjimin e lojtarëve dhe talenteve të rinjë, ndërsa sot është njërin dër menagjeret më të njohur në vend. Por edhe për krah punës dhe obligimeve, ai është prezent çdo herë në shkallët e stadiumit të Shkupit, duke ndjekur nga afër skuadrën e tij të zemrës. Një profil i shkurt për Nezhmetin Mehmetin, u la diçka pa u thënë? Jo, krejt, nështë, krejt ato shka i kum arrit sukses kampion, lojtari vitit, dherë në Maqedoni, krejt edhe gjenerata ime shka konë bashkë me mume dhe të ndimën e atine e këmë pasen në nivel të naltë dhe normalisht kryetari Rafet Muminu ishi që ne jetëm nga slugit edhe sponsorion edhe bashkë krejtë i arritëm ato shka mume. Kimi mujtë ma shumë, po ashtu që shikur. Ma thuaj sinqerisht, të vjen këtë që nuk po shion tani futbolin e tani shumë, sepse realisht jën hapur më shumë dyrë për futbolin tonë. Qire, këmë pasë oferta edhe pi qera klubeve, shumë edhe federatës, që kure lash futbalin, propozumën, atër ishte Iko Atanasovski, sekretari i federatës, edhe Dzingu Ivanov, direktori reprezentacionist Maqedonime, kënë edhe kontrat mirë, dy vjeqare, rogën e mirë, krejt, po sishe kryesia, sishte në nivel që i munësh me punu dishka, se s'munët, a i shka ke i strumice Zvancho Takoski të më tregojë diçka i s'ka lidhe me futbol, ai ka me tregu se çka dush me bon, ai qetri njësë që ashtu ato si pranova dhe si trener i reprezentacionit 21 vjeçar,
ofertën e pata për federatës, s'mun është ashtu me punu qaq letë sa kur me ndonë që duesh me bëndë dhe shka. Unë si të kesh në desh në trener më bëndë, desh me shku në Turqi, me e fillu me këto shokët e mishka i kam dimës, katar katal, edhe me mri diçka, sikur që kanë mri shokët e mishka që ta është Turqi. Ne shku s'donë trener? Një. Rëshat, do i duhe futbolit tash, po flasë, sepse ekipet tonë ja shkupin kemi në Europë, do flasim pas pak, Shkëndija, po dhe Vardari ishë në grupe. Ajë në Zhbedil Mehmetja, po gjenerata ati, në këtë kohë, nuk është mirë, ndoshtë ato krasimet, por do ishtë interesant. Pa dëshim që po, në Zhbedil Mehmetja është legjendë vërtet e futbolit, jo vetëm këtë në Maqedoni, po do thoja dhe në rajon. Me gjithate, ka vendosur që për shembull mos ta ushtrojë zejën e trajnerit, por unë do të kthehem pak te karriera e tij si futbollist. Nga shumë ndeshje që i pas zhvilluar, më kujtohet kur si Leksi i Kratovës në Kupën e Evropës luante me Borussia Mönchengladbach, letë më përmirësoje Neçka, nëse gaboj dikon. Si Leksi e mori për forcim në Xhimidin Mehmetin për natë ndeshje me Gjermanët. Dhe më thonë, bëhet fjallë për një futbolist që ka lënë gjurmë në futbolin vendor. Dhe nuk ka qenë shumë e lehtë, për shemëll, të merret një futbolist dhe, si përforcim, për shemëll, të ekipi tjetër, kundër një gigant i Gjermanë, si që ka qenë, për shemëll, dikur për edhe sot është Borussia Mönchengladbach. Por thjeshtë, ne që kona duhet neve. Ne është pa dëshim që duhet e ka vendin në federatën e futbolit. Bagazhi i ti. Por ai ka vendosur... Qëfar do funksioni që të ketë, është një plus shumë i madhë për futbolin këto tek ne. Këtër është emër... Qartë, shumë i qartë kjo, nuk ka dëshim. Ai sot është një menager i sukses shumë. Si shkon punën këtë drejtim, ne qëko? Mi, punën mirë. Ka futboliste jashtë Maqedonisë shumë të interesantë. Tu në Maqedoni në atë nivel s'ka kvalitet ati. Mund është me zhjet di tre letar, tre... Se kanë në kokë qëti me futbolistët që i duen me punu. Punën të abojnë, se a i shka është kvalitet që i ka kretë gjonë rëtjera, a i del një njerë në pas fushë, e shofin ku shka është. Po këto futbolistët tonë, për fatë këtësi që i se kanë me rakë punën, duen me punu. Më ngonë pak edhe kultura në aspekt kjasës ndaj menaxhimit karrierës, sepse po, babalarët duan të jenë menaxhe. Po, shumë edhe babalarët atë i shumë problemi madhë babalarët. Si ta shofin që pak di futbolist e shofin si pares, e shofin si thmi që... Dhe babaj bëhet menaxher. Edhe krejt mo babaj, sikur që babaj që ati e Elif Elmas, aja mëltore menaxhero, bo, që më Fenerbahçe që shkoj edhe, u humë gjallë. Shpresojmë që mos të humbët. Mos të humba mo, një vjetë shumë jënë. Qartë. Qartë, dhe shkot, do flasim në vazhdimësi, ti do vish prap në emision, për të folur për ty, si shkojnë, uroj, do të kapim kur ke ko, mos në driblosh. Kalem me një material të përgatitur për ekipet elitare të cilat do luajnë në Kupat e Europës, Shkëndija, Vardari, Rabotniçki dhe Shkupi, që janë duke mbyllur përgatitjet, fazën përgatitore, për para paraqitjes së tyre europiane të këtij sezoni. Skuadrat elitare që do të përfaqësojnë Maqedoninë në garat eliminatore të Evropës janë duke mbyllur përgatitjet që kishin jashtë vendit. Kampioni në fuqi Shkëndija e Tetovës është rikthyer nga Slovenia, ku zhvilloi fazën kryesore të përgatitjeve për dy javë të plota. Kuqezinjet përveç seancave stërvitore në Sloveni zhvilluan edhe tre ndeshje kontrolluese. Tetovarët testin e parë me Domžalën e mbyllën me barazim 1-1, ndërsa me fitore bindëse me 3-1, fituan ekipet si Osijekun e Kroacisë dhe Vorsklan e Ukrainës. Përveç fitores, pamene edhe gjoje, disa elementet tjera që në mungoshin në diluet e para, ashtu që jo më i knaqur edhe Shkëndija gatje për atë lojen me një sensin të Velsit. Po mendoj se po bëhet fjalë për disa gabime taktiko-teknike të cilët kemi kohë dhe disa ditë të punojmë, të cilët besoj që anulohen shpejt. Shkëndija ndeshjen e raundit të parë eliminator në Ligën e Kampioneve ndaj New Saints-it të Walesit do ta luajë me 10 korrik në Shkup.
Ndërkohë në përfundim të përgatitjeve është edhe FC Shkupi, që për 12 ditë ekspedita Bardhe-Blu qëndroi në Bollu të Turqisë. Skuadra nga Çairi zhvilloi seanca intensive, por edhe testoi veten me tre ekipe të forta si Nevçi, Çelik dhe Duna Reana e Rumanisë. Shkupi këtë verë rikthehet në arenën evropiane, ndërsa ndeshjen e parë në kuadrët eliminatorëve në Liga Evropa do ta zhvillojë me 12 korrik në transfertën përball Glasgow Rangersit. Gjithashtu në përgatitje jashtë vendit ishin edhe Rabotnički e Vardari, me të dyja skuadrat që do të jenë pjesë eliminatorëve në Liga Evropa. Rabotnički përball do të ketë home vet Budapestin, ndërsa Vardari do të luajë me Pionikën e Armenisë. Shat, kemi parë materialin përgatitur, do ndalemi fillimisht të Shkëndija, për të gjithë ekipet tjera, duken të gatshme thjesht edhe Shorti ishte në përjashtim të Shkupit që do përballet me një gjigant si Glasgow Rangers. Mendoj që të katër skuadrat i kanë nisur përgatitjet me kohë, me vetë faktin që po i kanë zhvilluar stërvitjet jashtë Maqedonisë, tregon për seriozitetin që kanë këto ekipe për të pasur paraqitje sa më të mira në Evropë. E përmend edhe vetë se tre skuadra, Shkëndija, Rabotnički dhe Vardari, kanë pasur, do thoja, fat në Short, ndërsa Shkupi i ra, kështu që do të luajë me Glasgow Rangers, një ndeshje që do të tërheq shikuesit për ta ndjekur gjigantin skocez në Maqedoni, në Shkup. I kam ndjekur të katër skuadrat, përgatitjet e tyre, kanë shënuar rezultatet kënaqshme në ndeshjet përgatitore. Tash sfumi e lexova edhe një deklaratë që aty Bosmanit, se ai madje ka edhe të gatshëm formacionin për... Në fakt këtë që e tha në kronikë tash. Po, për ndeshjet e Europës, mendoj se edhe trajnerët tjerë aty këtu... Kanë filtruar gjë. Po, i kanë filtruar emrat e futbolistëve që do të paraqiten në ndeshjet europiane. Unë shpresoj se si vjetë do të kemi një hap më të madhë në Europë, të katër skuadrat. Shpresoj edhe Shkupi, por pak se është shumë e vështirë që të kalohet Glasgow Rangersi, ndonë se në futbol asë njerë nuk i dijet, me gjitha te, Glasgow është Glasgow, mjafton Shkupi që do të përballet me një skuadër, edhe ne urojmë që të ketë një paraqitje të mirë. Të ndërlidhem tash diçka, ndoshta Neshko është më kompetent për të ma thënë. Kur jemi të Shkupi, gjithë thonë që pati shortcut si ra Glasgow Rangers. Mirë po, në raport t'i binte Gabala, një skuadër që e njihni mirë, shumë kualitative, ndoshta në aspekt publicitetit më mirë u bo që ra Glasgow Rangers, sepse edhe ashtu, gjasat nuk do ishin, shikojmë, transferon Jamesin e Skënderbeu, transferon kërkon lojtar, kishtë ofert për Ferhana Hasanin, Gabala Azberbajxhanit, nuk është një skuadër inferiore. Po mirë, që tash emën se emën, Glasgow-i është emri matë, fati krejt e dinë se ku shkonsh, organizimi i klubit që pat probleme e para 2 vite, 3 vite, dhe pat probleme, po mirë, Glasgow-i apet e emën është, që tash dalimi është ati, futbolistët që ishi silën deshën, ato e në profesionista 100%, dhe s'ka ati, vetëm edhe Shkupi ka, s'ka besimin duhet me pasë, edhe ato, nisë janë, njerëzi janë kretë aty vetëm punën që ka e bënë ato ndryshe. Punën, disiplinë edhe ukri. Se s'ka shumë dalim aty. Por Kabala, Glasgow Rangers, për Shkupin? Qëtash, Kabala është edhe ai klubi organizumë, adi Azerbajxhanit, edhe qëtash, Kabala, për shikus të është ma interesant Glasgow Rangersi se Kabala, po mirë qëtash aty, si të lushe dhe këtë ndeshe me Glasgowin ki mund është rezultat mirë me asisë, sikur me Kabalën nëse është. Se edhe ne kemi lujtë atër me Azerbejxanin, me Baku, i fitumë atër, i kalumë, po atër ishte sloga. Po, qartë, kona tjera. Si ishe përgatitit e ekipeve tona, janë të gatshme për Europë? Po mirë, ato që tash jashtë Maqedonisë janë edhe ndeshe matë fuqishme ato lujnë mitësore dhe mendoj që duke më përgatitit dhe përgatitën mirë. Edhe besimin vetëm, disiplinën, besimin si ta në nivel të nalë të akjenë edhe besoj që rezultatat mirë dhe të vinë. Se edhe ato ekipe onë që njësë kushtet i kanë sigur të tonë të dhe. Unë mendoj që skuadra që u përgatitën jashtë Maqedonisë janë takuar me kundërshtarë
përafërsisht të barabashtë do të përballen edhe në ndeshjet europiane. Kështu që mendoj se do të kenë rezultate të mira në këtë aventurë të re të Evropës. Duke parë tash është herët të folim për sezonin e ri në ligën e parë të futbollit Maqedonisë. Por duke parë këtë që ndodhi në merkato me futbollistët, duke parë edhe ndeshjet kontrolluese, kush është favorit për sezonin e ardhshëm? Një përshtypje e parë tash nga Reshat Ibrahimi. Po këtu si zakonisht Vardari, Shkëndija janë ekipe që gjithmonë sërish do dallohen, po do dallohen, besoj se do dallohen edhe si vjet. Gjithashtu edhe Rabotnjeçki, mendoj se Shkupi ka bërë një merkato të mirë, ka sjellë futbollistë cilësor, ka arritur të ruaj skeletin e futbollistëve. Mendoj se Arena Evropiane do të shërbejë në aspektin pozitiv ekipeve që të kenë ambicie edhe më të mëdha në sezonin e Liga Rus. Po them që është herët, flitet tani, por megjithatë mendoj se Shkëndija, Vardari janë ekipe që do të dallohen sërish, por këtu do ta kemi Shkupin e Rabotnjeçkin si gjithmonë ekipe që do t'i nuk do t'i lënë të qetë, për shembull që të sigurojnë titullin kampion, sigurisht si vjet që she siguroi Shkëndija me shumë pikë dallim nga Vardari. Në çka? Përmendet psikologjinë, që është shumë e rëndësishme dhe vazhdimisht e përsërit sepse e ke provuar. Tash duke parë të ndeshjet kontrolluese të ekipeve të Maqedonisë, dje Shkëndija fitoi Vorskën e Ukrainës 3-1. Është fakti që ekipet kanë luajtur shumë ndeshje edhe në Europë këta futbollist, por edhe ndeshjet kontrolluese vazhdimisht në Antalya apo Sloveni përballen me ekipe Dinamo Zagreb, Maribor e të tjera, Shkupi luajti edhe me Neftçin, edhe me Karabahun. Është kjo një lehtësim psikologjik që i shohim skuadrat tona më lehtë përballen me kundërshtare, kanë hequr atë barierën psiqike. Një motivacioni është ndryshe kundër atij ekipi. Se edhe më shumë motivacioni është shumë në nivel të lartë, edhe lojtarët krejt ndeshët si tirohin ashtu të luajnë, edhe këto të tjera ndeshje kanë me pas sukses. 100% sukses kanë me pas. Vetëm atë ndeshje luajnë kështu, këtë tjetër ndryshe, më njëherë dallohet atje edhe motivacioni është ndryshe ato ndeshje dhe besimin si ta kenë në nivel të lartë edhe besoj që rezultatet do të kenë. Shpresoj të jetë ashtu, do folim, do flasim bashkë edhe në emisionet të tjera, sigurisht na pret javën e ardhshme, Liga e Kampionëve Shkëndija me edhe New Saints nga Wellsi. Do bëjmë një ndërprerje publicitare për të rikthyer të flasim për kampionatin botëror Rusi 2018. Në çko, tefterët i kemi gjithë, e pam kronikën, i marim me radhë, eliminohet Gjermania, kampiona në fuqi e botës, në grupe, nuk kalon grupet, nuk kalon asë një pik të fituar, në fakt nuk merë Egjipti me Mohamed Salah, që u prit shumë, eliminohet Argentina e Mesit, Portugalia e Ronaldos, dhe Spanja me Iniesta në më të tjerë. Befasit nuk mungojnë, a? Një botëror befasish. Jo, që tash... Ki kampionat të eri që tash se pishtat dhe 4 në të i përcjellën, kampionat e maj fuqishëm të eri që tash ka o lutën në i kampionat botënor. Se reprezentacionës i të shofëm mund që tash si cëllu i ka organizim, si cëllu i punon, si kur që i punon a i qetëri kundërshtari, krejt i din, krejt gjohet që tash i përcjellën, si cëllu a reprezentacion përcjellët, krejt që ka bon, që të edhe këto në grupe, të regojnë rezultatet që u bon. Edhe një Rusi, Spanjën që që kaloj. Danimarka me Kroacinë që ishtë lujti. Kroacia shumë në nivellet të naltë ka kualitetin, po rezultati barës dullë tëri në fund. Edhe mendoj se ki kampionat shumë i fuqishëm është tëri që tash edhe organizimi është në nivellet të naltë, stadiumët plot, hajri 20 gradë, është niste për futbal me lujtë. Optimal. Krejt kushtet i kanë edhe mendoj se... Teknologjia varë? Teknologjia varë kjo video assistant referee? Po, po, mirë, besoj që mirë, që tash kjo shumë deshet i pështon kjo teknologjia. Dore tash është efekti? Efekti 100%. Edhe shumë futbalit i një ma shumë. Se s'munët në i do situata shka ishin, shka ipshin, ku ndër atë ketë, kërë ti të regone, mendoj se në nivel, sikur që duhet, ndohë kjo teknologjia. Rëshat, komentojmë njërë fazën e grupeve? Gjermania, aty dështimi më i madh. Edhe
Zotërin e Shpendini, kampionati befasive dhe i qudirave, të eliminohet një Gjermani që në grupe, vërtet është për shembull kesh për kampionatin, megjithatë tash të gjitha reprezentacionet po i kanë kushtet e mira për stërvitje, edhe nuk po ka kombëtare që nuk ka ndonjë futbollist që nuk luan në ndonjë skuadër të madhe evropiane. Siç e përmendëm pak më herët, për shembull për ekipet tona që po luajnë për shembull në fazat përgatitore me kundërshtar të fuqishëm, gjithashtu edhe në botëror, po kemi duele ku tashmë kombëtarët e vogla, nëse i thonim deri para pak kohësh, tashmë nuk po ka kombëtare të vogla ose kombëtare të mëdha. Nuk po e njohin kundërshtarin, po luajnë futboll, ekipet të përgatitura maksimalisht në aspektin fizik. Edhe tash edhe në grupe e pama të ndeshin, për shembull Gjermani, Meksik, në të cilën për shembull Meksika. Në kafe në fjalë. Po. Do të thonë befasit u paralajmëruan që aty. Që po. Në Meksiko që jo që fitoi, por duhet të bëj 3 apo 4-0. Loj shumë të mirë, tregoi Meksika, dinte se çka ndonte në atë ndeshje, e shënoi golin, pastaj vështirë Gjermania, për shembull ta shpërthej mbrojtjen shumë të fortë, stabile, të koncentruar maksimalisht të Meksikës, po ndeshjet e tilla patëm edhe me, për shembull, me eliminimin e Argentinës, e cila përveç asaj ndeshjes me Nigerinë nuk tregoi ndeshje të mira, paraqitje të mira në fazën e grupeve. Pastaj në këto ndeshje tjera pati duele vërtet të vështira, si Urugvaj me Portugalien, këto ndeshjet e nokautit, aty nuk dihet. Megjithatë, mund të them se një kampionat shumë i fortë, shumë cilësor, një kampionat në të cilën mendoj se do të fitojë kombëtarja e cila do të jetë e përgatitur në aspektin fizik më së miri. Fizikisht besoj gjithë janë përgatitur, varet nga lodhja lojtarët, tash Spanja, Realin e kemi në Champions, në finale. Sa më shumë ndeshje. Për shembull, Spanja eliminohet. Spanja u eliminu, po në lojën shtesë u pa dukshëm për shembull lodhja e futbollistëve spanjoll. Atë po e them. Ta, tash sa do e vuajnë kush janë tjerët? Kroacia i dha shenjat. Po, edhe Kroacia i dha shenjat. Po Modrić i dha shenjat gjithashtu. Jo se janë ato. Krejt to reprezentacionet që kanë më të fuqishëm në botë, krejt luajn futbollistët në ekipat e mëdha të Evropës. Edhe krejt ato në fund e krin kampionatin, sikur Liga Kampionave, Ligën e Evropës, kampionat e vetë. Minimum 10 ndeshe më shumë se lojtarët tjerë. Krejt, edhe ndeshe jo këshumë, po ndeshe sikur që duhet këti ka derbi, edhe për cilë tanë Evropa, tanë botat e futbolista, e jonë shumë shumë të lëdhët. Kush qëndronë ma shumë, a i besoj që edhe finalin. Kush do qëndronë si pasur? Po, se është kjo lodhe e madhe, psikisht, atë s'mun është ma paramendu që atë lodhë. Për thjesht ajo që ndodhi më rëmë, Kroaci, Danimark, si është trajner apo tifos, ne shkoj 120 minuta krosi. Mund është ai unë në çe edhe kur ka rënë ti me diav ditë përgatitje me klubin, diav ditë me reprezentacionin, pa diçi u lodhke, jo kondicionin, po shpirti u lodhke kështu, truni u lodhke. S'mund është më. Para mendo këto lojtar, to se na ashtu edhe sa një muj, di muj ditë janë bashkrit. Ajo është më për infarkt. Ajo, s'munën me dalaj, do me ullën e ju s'munë, krejta që mbillët, krejta si krejta. Së të mos, për shemëll në ndeshja Kroaci Danimark, në pjesën e dytë të shtesës, për shemëll Luka Modrić, veç pëse nuk i theke Dalićit ta zëvendësoje, por me që ishte lideri i skuadrës edhe ndoshta e ruante për penalti. Po e humbi, e? E humbi, por me gjithatë une e përgëzoj për shemëll Modrićin, që prapë e mori gudzimin edhe ta gjuaj penaltin tjetër në atë dramë të vërtet që ndodhi. Një ndër ndeshjet më dramatike. Ndeshjet më dramatike, më të paqarta. Si është penalti të humbën, ishtë më katë një shko për Peter Schmeichel dhe Kasper Schmeichel. Vërtet, duhesh të tjetë heroj më ramaj. Heroj më ram, po me babër e vetë sune asia, i ndryshë është portier Schmeichel, babaj këti Schmeichel, portieri që tash i Danimarkës. Po nuk besoj si më ram të kështë patë nervat në kufi. Kur po shikon të dëbirin, se si kap të penalti dhe shok të ti? A vetë, së është ashtu bash letë, edhe aji e ditë që shosh është një poshtë me ikonën në portë, edhe aji e ditë si qish, po
mira të nuanset janë aty se s'mundet. Unë që penaltin këtu, kur ke edhe 5 minuta të kri, edhe i... Po i tham që një temë, s'o që i pregadit Modricit i ta humbe. Se njip mi mirë me Modricin edhe... Që një jem edhe... S'o që i pregadit para si ajë. U pa në fytyrë, u pa. U pa në fytyrë edhe s'o që për penalt... Penalt së një shuton Modricit, ka tjera letarë. Në qëka, më falë se për ndërpres, a i tanë tërë ditën e kështë e ndjek në video Shmajhelin, se si ndalë penaltit. Se kështë ndjek mirë, sepse ja priti të gjallë në dorë. Jo, se për cilin ato, krejt i zdut mi për cilin, a i qëtër kushi për cilin i tregon se shka informatën. Vetëm, së është ashtu, a i momenti është vetëm, unë e Modricin se pash pregadit për penaltit se... 5 minuta e për krytë ndeshja. Si është të bërë edhe dytën nuk e bërë i mirë. Jo, jo. Penaltia ishtë fatë. Se sësh për penalt, se dija, se ka qëtërkush në reprezentacion Kroatisë. Do është të abe lideri. Ta shi, base të merë titullin lojtari më mirë në botë, në kushtet kur kemi jashtë botërorit, fituesit e 10 topave të fundit të artë, Messi e Ronaldo, janë jashtë. Dalin jashtë në të njëtën ditë kur shkelqen Kylian Mbappe. Është një rastësi kjo, ndoshta ne çka që na paralajmëron se kush do të jetë mbreti i radhës në futbollin botëror. Mbreti i radhës mundet me kone Mbappe, se mes me pas ato kualitetet që i tregon, Paris Saint-Germaini si për çast holla për atë me marrën në ekipën e kapos, shumë nitare që të hollët se unë konën problem me marrën asi futbolisti po që tash, ato vitet, 19 vjet, 20 vjet, që të është kampionati botë në orë, Fransa, e nështë që të është të informë, alësët e të reguat, loj shka duhet me e bon, se si të shofti lejtarët e Fransës, krejt në nivel të nërë, në klubët në dhajët, lujnë Evropës, edhe me ndojë se tërin fund, ato që të është, kanë me asi, ko organizu edhe ma mirë, besoj që i kam në. Vetëm unë me ndojë, për mendimin tim, këtë kampionat, Brazilje ka. Tash, te Brazili vetëm një vërejtje se emisioni është nxjizuar më herët sot, nuk dim çka ka bërë me Meksikon, por thjesht një kombëtare shumë e fortë. Shumë e fortë. Ti shofsh futbolistët ku luajnë Brazili, çfarë klube, çfarë ekipe. Vetëm edhe Neymari thie pak në formë se lëndimin që e pat, edhe besoj që Brazili sigurt që ka qenë më herët edhe çtash. Po kthehet Brazili i madh. Po, Brazili i madh, shumë. Edhe shumë pikëzohen, për shembull, tifozët e Brazilit shumë ju gëzuan eliminimin e Argentinës. Ata bën festë. Mirë, është një rivalitet i jashtëzakonshëm që kanë atje në Amerikën Latine, por thjesht rreshat njerëzit mirë thotë Neshko, të gjithë punojnë dhe ecin përpara. Tash, mbase dikush e shikon Portugalin për Ronaldo, që eliminohet, por eliminoi një Uruguay, ku shkëlqeu Edison Cavani, ylli i PSG-s. Ku shkëlqeu Luis Suarez, ylli i Barcelonës, dhe ku luajtën shumë futbollistë tjerë, mos e na shkalojmë të gjithë lojtarë me nam botëror, Muslera, luajti me Lazio, luan tash me Galatasaray, do të thonë, edhe Uruguay është një përfaqësuese që duket të denjë. Uruguay... Mbase do shohim tash me Francën, për mendimin tim, duhet një duel shumë interesant. Për mendimin tim, bie në mesin e kombëtarëve që janë më të përgatitura, më të kompletuara, edhe në të gjitha repartet, sidomos në repartin defensiv, më shumë të që po më pëlqen është Godini, një lojtar shumë temperament, agresiv, i fuqishëm, mbrojtje që nuk lejon hapësirë, nuk i lejon hapësira kundërshtarit, si në duelet në ajër, po edhe në tokë, pastaj edhe me sulmues shumë të mirë, shumë të spikatur, si që është Cavani edhe Suarez, bile një kombinimi ti, një harkimi i Suarezit edhe soli golin e parë të Cavani, që ishte shumë vështirë që nota i gol me kokë, pasaj i dyti ishte vërtet një... E kreve për, ajo ishte kreve për. Ishte Allah tiri janë ribën të ata. Ishte një super gol. Unë e pasha top, endë pashkuar në rjetë e pashtë topin në rjetë. Ndështë edhe Cavani shumë e ka pa. E tha, në pasë ndeshës rëshat, ke ndjek deklaratën? Për fakt. Ishtë, sepse dhe gjithë në base e fajsojnë edhe portierin. Tash, teknikisht, një që ko kaluat të redi, ishtë një hap, me atë që bëri një hap për para portierit, sepse e zurin pa përgatitje. Tha që Cavani, deklarata Cavani, ishtë një vendim i momentit. Sekond, shumë shpejt, shumë shpejt. Shumë shpejt, aji, si mjeshtër, jam shoj, si mjeshtër, atë s'ka instikt dush me ditën që ishme jam shu, aji, jam shoj, sikur që duhet nëj futbolist me jam shu, gërë që nusaj,
Po s'ka ma kampionat më i madh se ki s'ka, kampionati botëror, krejt botat, shef edhe qëtash, këto si cilu i futbolist që ka del, lunë ma mirë edhe më njerë, një e gjenë venin ku e ka është ka e ka. Tabareze nuk ishte mirë edhe me shëndet. Ti është bombat me një paterit, më shumë që ndronë në pankinë se sa në kërë. Unë deshat këthejm pak të ndeshe Kroaci Denemark dhe taj e penaltia e dytë e Modrićit, të është të pyrës Neshkën, sa është vështirë për një lojtar. Për shembull ta merr guximin dhe ta shitojë penaltin e tij. Por më shumë që e njeh sot personalisht Modrićin. Jo, sa ti momente edhe 10 penaltia më i shitu, ai nisoi çaj Modrić ndryshohet se ai ka luajt jo atë ndeshje, po ai 3 ligë kampione ka fituar ai lojtar, s'është so, ashtu çikletë ka dalë. Po si gjendja emocionale në moment? Po, po, 100%, se ti ni e merr për mi veti shumë Gjonja merë që ta shumë kome, gjithë kome, kreta si këtë në prestacionin, vendosët ti me një moment, adi që di shka banë, që ta shka të bëjsh, në është ta këtë gapim, shka të bëjsh, në është ta mira, ma, që ta shë edhe moment. Ma e fëtot u të reguar në këtë rast, a ma edhe penaltin e dytë, e pedhe penaltin e dytë, e pati problem, ta. Pra, atë po them, atë po them. Jo, se ati qëtë që ta shë atë vendimi i treni, po normalisht Modrići i beson kretë kapiteni represtacionit, Real Madrid lujnë lojtari madhe. Kush është, Neçko, pa marrë parasysh, jemi herët, sot kemi patur dy ndeshje, Brazil-Meksiko dhe Belgjik-Japoni, që janë zhvilluar sot, janë zhvilluar edhe dy ditët e kaluara, 4 ndeshje të tetave të finales, në presin edhe dy tjera, në fakt, takime shumë interesante, kush mendon që këtë vit do meritoj këpucën, në fakt, topin artë? Qëta është tërë në fund, kush dhe të mërije, s'di qëta është fundët, po, dhe të kese. Kush e afrohet? Po, kush e afrohet, qëta është... Po, është Modrić një kandidat? Zbesoj, Modrićin nashta, mos besoj se ato i kërkojnë goqenuz, adi kush ka dhonë gole, sa ka dhonë Modrići, pak ka dhonë, besoj që këto reprezentacionet që kanë Francës, Brazilis, që tërë në fund kanë me mërije, ato, mendoj si pe atine... Anglia mundet, vetëm Anglia s'ka nivel e këto reprezentacionet, që tash Belgjika ati mundet edhe Belgjika, ka një lojtar Azari luna ati, a i vetëm pak këtë ndeshje. Edhe besoj që edhe ato mundet, që tash mund me thamë, po tërë në fund kush dhe të mrije, besoj që pe ati në ekipe reprezentacionet dhe të dale. Ndeshje me bukur dheri tani në këtë fasë, u mendoj Francë-Argentinë. Po mirë, Franca... Edhe Danimarë, Kroaci. Danimarë ndeshe shumë disiplinumë, shumë e forë, se spatë këshumë... Unë mendoj se Kroacia, naj trener, e mën të kishe pasë shumë ma mirë, akon të lutën, sukses, shumë ma mirë. Pëse që këto futbolistët... Dalic me ndonë është ajo Karigja me ullët, me ndovët e... Mendoj se ma e ullët, se si të shofë shti lejtarë, fitë lujnë klubet më dhaja. Dhe si më stesh e imë një madhë, sigur që i Real Madrid, Zinedine Zidane, mos të shekon e imën, e bëjke tre erë kampionë e Evropën, ligën e kampionë e sërëm, e qëfar lojtarë lujnë Real Madrid dhe Kroacia që ashtu. E imën të shekon e i... Ndryshe trenerë, ndryshe, shumë ma ndryshe. E mërë vetëm shukerë të zbret nga posti presidentit, e? E imën. E po Daliqin e nuk pati zemër me shqipu penaltin e fundit, traketicit. Vdic një. Me mërinë nërme të tete, shumë punë e madhe, shumë punë e madhe. Kaj, po jeton ëndrën bashkë me tjerët. Ëndrë e parate, që tash këtë rast, vjerëtë e që tash shumë mire që i dzëjë. Rëshat? Dhe që në mëndë se do tjetë ndeshje shumë e fortë Rusi edhe Kroaci. Dhe është qerekfinalja, njëra për qerekfinaleve, kemi dy qerekfinale. Para prakisht, duhet t'i komentojmë shkurt, ndeshjet e nesërme, Suedi Zvicër, Zvicër e Shqiptarë, Po mirë që të është krejtë ne për Zvicrën, se realisht 5 futbolista lujnë ati, të është shumë punë e madhe. Gjakë së shtuj? Kampionatë evropianë dhe kampionatë botënorë, edhe së është ashtu letë me mërija gjë, edhe... Për më shumë që janë protagonistë, po bëjnë gola. Po bëjnë gola,
Dhe nesër e kemi Beramin me shëritin e kapitenit. Edhe shqiptari, futbolistët me nivel të lartë, kualitet të lartë, më të mirët janë Zvicrës. Ato jo që Shakiri e kanë himnin, pse ai është kualitet ja Xhafa ja ki. Krejt kualitetin e kanë jo, nivel. Jo, të shpërëmën do punon të ndonjë fabrikë. Po, dhe të vike në Kosovë atë punoj këtë kund. Edhe ato mendoj se krejt gjonjët i plëcojnë që i marrën këtë nivel, edhe mendoj se nërme 8 vetë të një edhe Zvicra atë edhe të e kalon, Suedin, Kolumbia, Angli? Kolumbia, Angli, ati s'muj me dhona zhjon, po mendoj edhe Kolumbia, që ta se di ajo krejt lejtarë pregadit për me lutën, i Sulmusi u lëndu pak. Keni? Jo, jo i Kolumbis. Ky Bajernit të Munihut, e të shis. I huazuar nga Reali Madridit, James Rodriguez. Rodriguez. Ok, Rodriguez. Dhajt që ta shta shumë, që ishtë dhe te si krejt, si ten, kompletet. Thonë që është gjithë shka gati. Gati edhe me ndeshe Kolumbia ashtu. Ndeshe e fuqishëm dhe te se po. Zvicër Suedi? Zvicër Suedi. Të gjithë në kemi... Ke qenë shumë aktiv jenë në rrjetet sociale. Kam shumë dëshirë që Zvicra... Nuk je objektiv, je subjektiv tani. Po, ti flet dëshirë apo realitet? Tash dëshirën për e them, se kam dëshirë që Zvicra të shkoje sa më largë në këtë botëror, me gjithë atë, me folë drejten, do të ketë shumë vështirë për shema të kaloje Suedin, sepse Suedia është një skuadër gjithashtu e përgatitur mjaftë mirë në aspektin fizik. Në tremba jo fitoria e Suedis me Meksikon 3-0. Pasaj atë humbjen që e përitoj me Gjermanin ishte, si të them, ma e qasët, në fund. Ajo më shumë ishte fat për Gjermanin, se sa që e meritoj Gjermania që ta më poshtë Suedin. Por thjesht kanë hyrë në një grup, nëse shikojmë tabelen, ku pa në shmuar asë kënd, fut këtu Kroacia i Rusi që luen, rrugën më të letë, për të finalja, sepse shmangin Uruguayn, Francën, edhe këta që luajnë Brazil, Meksiko, Belgjik, Japoni, që janë zhvilluar në ndeshje. Do të thonë këta kanë rrugën më të pastër. Po, më të lehtë kanë. Ta kalojnë Suedin, pastaj edhe të eliminohen në çelëfinale nuk është shumë problem, sepse edhe Xherdan Shaqiri ka thënë në një deklaratë të tij se ambicit e tyre janë që të mërinë në çelëfinalet e botërorit. Po nuk i dihet si shka njës botërori, me befasi, me surpriza, nuk është që... Në shohem në gjysmën finale... Mund të shohem edhe Zvicrën... Që di pse mendoj unë tash, me qko, Kroaci, Zvicrën në gjysmën finale, pak e tepruar kjo jemi. Jo, sosha e realiteti. Unë në qoj, mendoj se Kroacia dhe të kaloj Rusin, edhe Zvicra Suedin dhe të kaloj. Pas të duhet përbalat me fituasin Kolumbi-Angli. Kolumbi-Angli... Edhe aty e aftë në ndeshje. Që aty janë, s'ka dalim shumë atësi. Vetëm Zvicrat si kur që lujti këto ndeshje që ta është këtë ndeshjen e fundit, besoj si të luja ashtu edhe dhe të shkuje për pare. Se shumë që ta është, sa ma shumë ndeshje lujnë ato futbolistet ma inë në formë edhe... Fitojnë edhe vetëbesim. Vetëbesim shumë të madhët. Grupin tjetër, Uruguay-Franc. Njëra për këtyr dy ekipe do jetë në finale. Unë mendoj se Franca ati ka kvalitetin, po zdit në janë ati kërkush të mundët në thonë që ki favorito është atë këtë dëtë bere. Besoj që Franca pak është se ka shumë lojtarë në nivel të naltë. Edhe ato shkallunë në mdhejtë edhe ato dhe bankin që janë... Kërë kombinojmë këtë që ta them të ashi, lojtarë në nivel të lartë dhe në një moshë shumë të re. Në aspekt fizik këtu, mendoj që Franca është pak para tjerë. Ik Franca. Edhe luaj shumë klubet fuqishme të Evropës. Fuqishme dhe janë tri, janë në moshën... Moshën bashkështu si duqë për futbol edhe krejtjon. Muaj sprinti i Mbappes, aji ku e mori topin në gjithë fushës. Edhe i kaloj të gjithë. Si një vedur për në 4, në 3, kërë. I kaloj. 30 km në orë, kështë e prabua letarë. Kaloj edhe bërë. Aji sosht leta si që ato Ronald originali? Po, edhe aji kishte vetëm edhe ki kompletumë, shumë i kompletumë të futbolit. Por më shumë një vëtbësim të hatashe. Edhe shumë preciz. Shumë e perspektiva ati. Fiton penalti, asiston, shumë e marrë rola. Godet, për e kur se pret. Fizikisht është shumë pregatit, shumë. Me koki fort, me dy këmbët i fort. Si është i pandalshëm.
Paris Saint-Germain Lyons. Lutari i Realës që do fitoj topin e ardhë, ndoshta do jetë interesant. Kaka i fundit në vitin 2007 që ka fituar topin e ardhë, pas gjithçka kombinim Ronaldo e Messi. Mbasë do shohim diçka tjetër. Një parashikim është herët, por kush fiton botrorin sipas Nejudin Mehmetit, sepse do e flasim kët pas botrorit sërish. Po mirë, unë mendoj sikur që i ka kualitetin e lartë Brazili apo dëtese në finale atë. Nëse ka kalu sot. Po, nëse ka kalu. Mendoj se do të kaloj, vetëm që tash dhe këtë i diti piktinë shumë ka reprezentacione, s'mun është me thonë se ati gjëhet vogla munën me ndryshu kretë. Kroaci, Zvicër ose Angli nga këtë grupë? Kroaci shumë ati dëtese, Zvicër, shumë punë, s'mun është me thonë, unë vetëm këto që e shofë kualitetin që i kalë futbolistët, Brazili mendoj se në finale dhe t'lynë, me prevoj, me kretë gjangë t'i ka. Letartë më dhej edhe mendoj se në finale, i diti që t'esh piktin e reprezentacionën, nashta Franca, pak, shka i ka gjithë letartë, 24 letartë, kretë i karë në nivel të nëtë. Rëshat, Italia? Nuk ka pranuar asë një golin, dhe? Unë edhe s'ka me pranuar, dhe një fondë. Komtarja Italijës më letë. Unë pëmenaj... Mungon këtë kampionat botënar, mungon Italia, se ne imë su të iri që tash me për cilën, Italin që tash këtu mungon edhe... Tash, pra mendoni tash nëse do flitëshim për Italin në vend të Suedi, që ishte Suedi, Itali, në fakt Itali, Zvicër, më pas Itali, Angli, qëtër më njerë, dhe në duke menduar, merë ka jetë. Kampionati botënar sa herat, këtë. Në rëshat? Unë pëmenaj finale Fransë, Kroaci. Në bukur. Edhe fiton, më imi. Në shumë vështirë, sepse dhe Franca shumë skuadrë. Vështirë dhe kënë të arinë finale, ta shtu e njërë, sepse po parashikojë. E letë e ke pas në Facebook, pas në ndeshjeve aty të shfaqesh. Kroacia. Jo, Franca. Franca, edhe Kylian Mbappé. Dhe të përsëritet historia e 98-ës. Me qka mirësh përveç futbolit, je... Normal, shkon në punë, ka pak? Po, jo nga pak, vë shkoj shumë punë. Resha, do shikosh futbol, do qëndrojsh në rjetë sociale aktiv dhe ata fmit, një prat, në besa, duhet t'i kusht të me. Një pjesë të malë ditës, po shtot familje. Po, po, e kaloj me një prat dhe me besë. Tash plus pëvinë pushimet e verës, këthejen mërgjimtarët, knetësi e malë kur pëvinë, për që ta edhe du verën, se vinë mërgjimtartë. Urojt kalosh sa më mirë, ndërkohër nuk ka pushimit të periut. Unë që ditëm edhe vetë si të kam kap tani, në që kërështë. Ndo shta nuk ka fillu ende. Jo, është pazari jëtë, basin në rukë të kam kap. Se gjem në kërkohë edhe që ati ishte këtu, si ishte nga jashtetit. Po mirë, ku pas rrugës e une me knaci më ardhë në emisionin tante dhe po ashtu ishte. Kretë në rukë, ja që i vishë në Izanët, ishte me misafirë të dhe... Po përgatit ashtë në një transfer diçka, do bështë të një bu... Po, imi bisedime, qëta është ashomi, se këto... Që jonë shënë transfer, ashtu transferat më dhaja, di pak... Ko kërkona dhe... Me qëka mirësh, ma thuj, se i pse imi në fund, më shumë... Cilin trek, e ke Turqin, e ke Rusin, e ke Italin, Azerbejxanin... Turqi, Rusia, ku posë edhe qëta shikam do partnera në Itali, po para gjithë dush edhe lejtarë me posë, në di, edhe së mune si cullin me jasi. Po në Turqi kam po jashtë Maqedonisë që janë lejtarë, edhe ma ato që kanë Kroacijës, Bosnës ka dhe... Po këshu privatisht, jeni tifos me Real Madridin të dy? Sepse jeni veshur me të barë? Po jo, unë jam shumë, si klube simpatizoj Realin, që klubi maj madhë është në botë, realitetin me të regu që të është, si i këshu i veshtë, jo që tifoz jam i realit, po klubi maj madhë në botë është që edhe kur para se me nëshujt në Zagreb ishë mi bashkë me Modricin, si kjo është nivelli maj madhë mo, i realit s'mun është ku me shku mo, betën mars me shku, edhe para të të nëhemi, edhe mendoj se reali është që realitet klubi që s'munët me pare më bli, me kretë munën a i vetëm. Kështë e marrë pjesë në botërorë, ndër shtepetën të edhe botërorë. Real Madrid. Do t'jesh njërë kampion Spajnë, dhe ata nuk ishin, nuk do t'i shkoj kontra, ne që s'kam shumë respekt, ata nuk përfunduar në vindën e parë. Ishin
Ligën e kampionëve fituar. Tash çdo herë më shikoj matchin e pëlqen. Se mirë, mirë, po tre herë më e marrën Ligën e kampionëve. Është rezultat. Më vjen keq vetëm për një gjë, që kur do tregojmë fëmijëve tre herë rresht, do mendojnë që vërtet këto vite ishte më i mirë Reali. Që në fakt, realisht, në ca momente kaloi tash si tifoz i Realit dhe si njohës i mirë i futbollit, e di mirë që rësisht, a i kalimi me Bayernin, a i kalimi me Juventusin, por thjesht ata i morën tre herë dhe mbyllet historia këtu. Nuk pyesë njerëzit. Si? Nuk pyesë njerëzit se çfarë. Çfarë, çfarë, çfarë. Nipi, si. Nipi i Reshatit nuk do di. Edhe kur shikoi tre herë rresht ka fituar. Si ndryshon atë? Mira të ndeshë të qish kënë shka, po fitoj ato. Ti e knaqër që fituar? Po fitu në atë qish asi, asë unë asë kërkush së mundët. Ka pas refer, ka UEFA, ka krek. Se bukë, kush mundë, ka drejt të idrohet. Një që këtë falenderoj shumë që ndajte ko për qenë sonte, më sa finë në Sportman, një mërojt të vim, të takojmë bashkë edhe herë tjera. Faleminderit edhe juve, me knaqësijet. Herën tjetër, në basit do të qoj të tregojsh atë historinë e një fatkecije që pate, sepse tash duha të flasim për gjërat bukura. Po, inshallah, zoti kërkujse, be. Inshallah, inshallah, për thjesht, diçka që ka përjetuar. Rëshat, të falenderoj dhe... Ndes, do të takojme prapë. Gjithë, shpresojmë. Sa po njës tash sezoni. Qartë, do në vinë atë gurbetit të shohë. Po, ta... kisvet, kisvet. I falenderoj që kohë së ndëruar, urejt keni një javë të mbarë, takojme sërish të hënën e arshme me tjetër temë, sigurisht futbolin që në fundmendjes. Presim edhe kampionatin botëror, fazën e fundit edhe paraqitjet e skuadrave tona në Kupat Europiane, Ligën e Kampionëve, gjithsesi Ligën Europa. Ju dëshiroj një natë të mirë dhe një javë sa më të mbarë.